Është zbardhur ngjarje e rëndë ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Durrësit ku u raportua për një pengmarrje. Policia ka sqaruar rrethanat e ngjarjes ku dy vëllezër pronar të një servisi makinash kanë tentuar që të shtypin një 46 vjeçar. Dy vëllezërit përdorin automjetin e 46 vjeçarit që e kishte dërguar për ta lyer në biznesin e tyre që të lëviznin vet. Në momentin që pronari i automjetit i ka konstatuar, ata kanë tentuar ta shtypin duke e marrë mbi kofanon e automjetit. Policia ka arrestuar Domenico dhe Ermal Ceni, ndërkohë që pronari i mjetit ka shpëtuar pa lëndime.